Kthimi nga dasma në orët e para të mëngjesit të së dielës ka shënuar një tjetër aksident me makinë. Ngjarja këtë herë ka ndodhur në autostradën Levan Vlorë në avërsitë të fshatit Panaja. Shpejtësia e lartë me cilën udhëtonin tre vajza ka bërë që automjeti të përplaset me bordurën anësore të rrugës, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme drejtueses Alma Mjaltaj. Ajo udhëtonte së bashku me kushërirët e saj, motrat Egla dhe Arta Lamaj, të cilat janë plagosur dhe aktualisht gjenden në kujdesin e mjekëve në spitalin e Vlorës. Hetimet e para të policisë nga vendi i ngjarjes tregojnë se shkaku i këtij aksidenti ka qenë shpejtësia te normave të lejuara. Ky është aksidenti i dytë tragjik në vetëm pak ditë, pas atij të tre të rinjve nga Lushnja që humbën jetën teksa ktheheshin nga një dasmë.